Banorët e Paskuqanit kanë protestuar kundër shëmbjes së banesave në kuadër të projektit të Unazës së Madhe. Sipas banorëve, projekti për ndërtimin e Unazës së Madhe në pjesën veriore është devijuar dhe në plan për të shëmbur janë 100 banesa vetëm për 8 km rrugë. 100 shtëpi fillojnë nga shtëpiat e mia, rreth rrotull, gjithë lagja si bien dhe vinë ulen e bien përsëri këtu përpara. Zgjatin kilometrat e rrugës, shpenzime pa kriter. Shkatërrojnë tokën, shkatërrojnë shtëpiat dhe lënë gjithë këtë si përfaqe. Këtu si që keni, po shikoni vetë ju të nderuar gazetar, pa shfrytzu. Ne kemi shkollën këtu dhe shkolla bëhet një ishull, ngelet vetëm. Për kë është bërë kjo shkollë? Do të protestojmë me të gjitha forcat dhe mjetet që kemi. Do të protestojmë deri në pikën e fundit. Banorët e Paskuqanit kanë njoftuar se do të vijojnë protestat para parlamentit, duke ju bashkuar edhe banorëve të lagjes 5 Maji. Unaza e Madhe e Tiranës ka një gjatësi prej 27 kilometrash, e cila do t'i kushtojë në total buxhetit të shtetit 373 milion euro. Ajo pritet të përfundojë në vitin 2023 dhe ka si qëllim lehtësimin e trafikut brenda Tiranës. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.